Pa jo kënë tragedi në shpinat, po, djelza vëdë në bak të ori, kam e me të pa buk. Vedjën e parë që e këm pa tonë në TikTok, o këm video që e këtë regu historinë tone me fjokët që t'i ka pri nana jo të moshke. Po. Këm kesh 10 minuta me atë video pa nojtë. Po du me ditë që sa vjetë se për moshë sojnë me t'pytë, po që sa vjetë je aktore? Sa vjetë i ka mirë është me aktrem? Që 5 vjetë u bo që tash. Okay. Se... A ke diplomu? Po, vitin e kalim këm diplomu. E që shkove në aktrem? Qka, qysh, atysh, studime, po. Qa ta në familjës, atë janë? O, në fillim më gëmë një parë drame, po. Se gara kitë përzien, kur i thu po du më shkove në aktrem, kitë e kanë ka një opinion. Pa jo kënë tragedi në shpinat, po, djelza vëdë në bua këtë ori, kam e me të pa buk. Kretë në fillem, babi o punë së përtu si maj madhë. Ajmë ka thonë, okay. Mami shko ku dush, bilet dështon që aty ku ti e ke vendosë, sa me ta imponuën e ty. Mandi me kalimin e kohës, normal që pak në fillem, si ka pëlqy, se kretë e dina që është aktrimit e na, po unë jëmë konë te për e vendosën, edhe po menej që dhe i tash ja këmë dollë shumë mirë. E që shë dëshë që përdo me shku në aktrem? Qa u kona, e kona shtapi e vogële ta jentume për diqka? Pre e vogël. A din që shkom këtyr shumë filma në Junior TV, në Qufo, Bang Bang, unë jëmë rritë me qato filma. Nuk jëmë konë fëmi shumë që ka pas qef me dalë jashtë me lujtë. Ma shumë këmë rejtë në shpe dhe këmë këtyr filma. Tipe. Edhe ashtë me kalimin e kohës të e marë atë folmën e tyne, më pëlqeshin dialektët që i kanë bo filma të animum të na, filma të animum të na, jënë filma të përkëthim, dublimët ma të mira, po të ka ma të mira. A di që, kër i kom postu dublimën në TikTok, kam pas njerë që kanë komentu, du të me këqyrë Shqip, kanë komentu prej Italisë, prej shteteve tjera, a din që si kanë po, po që ju doke shumë interesant që është po t'inglën. Tipër, tipër, janë aktorët nështë ta perfekt e bojnë gjde më të cene, për shumë sa që nështë edhe që i nga rritë nga me që ato nuk e di qka është bashkë esenca. A është fshirë në fakultet aktrimet? Qysh kanë? E di që janë shumë pak veta në universitet? Janë zakonisht 10 veta pranu me një klasë. A e po atë problemu pranu? Jo. Okej. Jo, se unë kom shku. Qysh është problemi pranu? A u kry, a halon, nuk u kry, për këta ta që dojnë është a me shku në aktreme dhe janë të në aktrime? Jo, halon do këtë nuk ka përfunduane. Qka është problemi pranu? Po, ditën e ki dy provime, e ki dy ditë. Dita e parë është, kime shku, kime pas një poezi, një kong, një monolog, një barcolet. Okej. Edhe që to bom do këtë janë, po. A kishe stres? Shumë. E barcoletën, a qaj i përgadit e ti? Po, në përgadit a kriti shpia, një forë shumë pali dhe këmë tregu pa të një ka kesh, se për barcoleta, o, tu i tregu, heq s'di këti pështjeli, ashtu, heq nuk më pëqej. Unë i arroj shumë. Edhe imitime ka, se harova, po, edhe imitime duhet me pas. A më nëshme përgjithë të që me imitua, ata përgjithë? Jo, jo, të gjithë që ka imitua. Nune pa ta bo një kolazhu ashtu të imitimeve. Edhe, kërë këmë shku, nuk është që këmë ushtru me dikon shumë, pa ta ushtru vesh me një kolega ashtu një ditë dy për monolog, se normal që hera e para, bëdin, në zdisha aty është tek. A kështë stres? Shumë. Po veç, unë e këmë shku për mu pranu ato edhe disha që këmë pranu, këmë pranu. Ska tjetër. Se ljën topi. Edhe, ma ndetë qatë ditë mbrëmi ose të nesër më kanë dollë rezultate nëse zga bëj prej 50 e diçka veta, 60 që kena piku, 12 kanë një rrët në ngusht edhe veç 10 kanë pas mu pranu. Tash, unë e disha që 10 kanë mu pranu e tesha s'ka mundësi, unë e prej që ty në 12 ve unë e mos mu pranu, s'ka shansë. Edhe shkojo në mprëvim pranu s'ditën e dytë, jena qata 12 veta është rrët në ngusht. Jënë ata profesora, komisioni, edhe në kam pisë e cilin, qka është diqka që ju menën që ju bënd pak matë veçanë, cënë, edhe, adin, s'folke kërkosi, ju vike si kletë, thash, a bënë une, unë e di me kësi shumë mirë belly dance. Okej, thë profesor isha, a po vazhdojnë, po mëre, pelshoj që aty një muzikë belly dance, po po janë isa me njerë me kësi, edhe ata krejtë po shokonë, a vëden, ku kjo, ardhë këto belly dance, kërkës folkesan, unë e direkt në tim. E ma ndej, i kena pas aty edhe do si testa ashtu të vogla, jo me majtë balancin, jo apo din me ndjekë ritmin. Okej, e me kënu, të shine dhe me kënu, a? Po. Okej, a din me kënu? Po. Okej, perfekt, se e di që është shumë plus i madhë me dit një aktor me kënu, me kënu, edhe, po, me pas ose një instrument, ose me dit me imitu mirë, këto jënë plus e shumë të mdoja që ndimojnë mu pranë në fakultetartëm. Edhe pse, unë menoj që me kënu din krejt, po vesh du të me ushtru teknikën e zonit, që e sa një ma me rëndësi.